përshëndetin nga emisionin Kosovë Show, ku sonte do tjetë diçka pak më e veçantë se emisione tjera. Për çka bëhet fjalë, juftojmë ta zgjidhni emisionin më vonë. Faleminderit shumë. Dhe shanti përshëndetje për mysafir në studio, a kam mësi do atë vitje për gjithë juve. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Ona unis dar sma për me unise, o fama na ma. Ona unis dar sma për me unise, o fama na ma. Për haj shod më i zoti shpise, o fo fama. Për haj shod më i zoti shpise, o fo fama. Alat më stera ka o shen. Jasha, jasha, bravo Lipjani, hajë, qëtë. O si të të milin bashkët kuqe, o fama mama. Si të të milin bashkët kuqe, o fama mama. Për haj shomoj nërë kjo nuse, o fo fama. Për haj shomoj nërë kjo nuse, o fo fama. Nare asha shet, pare, hej. Kalastë, nga zhelavi, ale kushon, hela, shet. Shpisum grit flamuri, o darësën të madhe në popojnë. Edhe në nësë po i qeshë muri, o djanit e vetë po e mërtojnë. O nëma e shpisum grit flamuri, o darësën të madhe në popojnë. Edhe në nësë po i qeshë muri, djanit e vetë po e mërtojnë. Hajde gjithë hyni në vale, hyni në vale me valëzu. Ljumë po banë baba dhe nana, sa shumë zemrat ju kanë zu. Hajde gjithë hyni në vale, hyni në vale me valëzu. Ljumë po banë baba dhe nana, o sa shumë zemrat ju kanë zu. Alja zhanë. Kale, kale, hela, qe. Me duvak, o hajde nuse, ardhë shëvar. Jesi hylo, jesi har. O dinë mojna ne priti krushit. O dinë nuse, me duvak, o hajde nuse, ardhë shëvar. Jesi hylo, jesi har. Hajde gjithi në vale, hini në vale me valëzu. Ljumë po banë baba dhe nana, sa shumë zemrat ju kanë gëzu. Hajde gjithi në vale, hini në vale me valëzu. O ljumë po banë baba dhe nana, o djalin e vete kanë mërdu. Kale, kale, ajde Lipjani, bravo, jasha, jasha.
Fare la via așa ce, hai! Sunt echemi, dar sunt tăjită pe stoimă, dialii tot bucur, sunt de martoimă. Sunt echemi, dar sunt tăjită pe stoimă, la un ton de bucur, sunt de martoimă. Hai de Moreșor, te pim ca i vă traghi, tănătrașă goe, hai t'chi și ftiri. Hai de Moreșor, te pim ca i vă traghi, tănătrașă goe, o ci ftiri. Are șup de la pe, bravo Lipioni, ce hai așa. Ljotve mi se šok, ona umuš ljokali, i nizit vale, pomar to med djali. Ljotve mi se šok, ona umuš ljokali, i nizit vale, pomar to med djali. Hajde Morešo, te pim ga i go tragi, te natraš gojet, hajt kisi vdiri. Hajde Morešo, pim ga i go tragi, o te natraš gojet, o si vdiri. Bolak, kompasi një javë. Mirëmbrëma, mirë sa erdh, kujdit jam. Mirëmbrëma të dashur, po blek s'moj më një thonë. Ju tregoj që ka janë këta ma vonë, unë e për marë mikrofonin, sepse sonë dhe kemi, jo emision të zakonëshëm, po sonë dhe kemi da sem, do drogitje! Falenderit! E kemi familjen Zejrullahu, nuk është dhonëri, se u martu ma herët, po është vlavi dhonërit, mirëmbrëma dhe mirë sa erdhe. Oshtë po mdoket nëse nuk ka bëj kërë familjarë, apo? Mirëmbrëma mirë së gjerë dhe. Mirëmbrëma mirë së gjerë. Sonë të martëm vlaun. Po. Më lejo të bëj pari për hajrë. Faleminderit. Sigurisht, kja ofër është nusja juj. Po. Urimi për kunatën. Nashtë pas kini me që u mirë fart, po s'kini që ka me bo. Që që shtojnë fillë mirë e që ujnë a gratë, me njëhere. A nuk i dihet. Tregona ju për dhonën për nusën, ata vinë vetë ma vonë. Për ty, ku e martu ti. Unë e martuve në Gjermani. Për letra. Pa letra. Pa letra. Po foti u konë është. Ti e konë Gjermani e ke morë nusën, atë ka morë ty nusja. Unë e konë marë nusën në Zvicër e ku pru në Gjermani. E dorës për në ka morë në Gjermani. Veç nusën e ke morë për Kosovës? Ja, për Zvicërës. A, ka ka konë edhe kjo atje? Po. Mirë. Hajt tash, a ki po dasëm të një fardalimi me në bo prej atëherë tash? Prej kohës ku e martu ti dhe tash në kohën moderne që jemi sonde, për shambull. Ka dalim të madhë me kohën e të vitë. A ti kohën pak më ndrësh. A e ke grabiti, a? Jo. A jo, thash mëse ki marrë kështu. O kohën në njërë normali që të bëshkue. Me mësit? Po, me mësit. Po, me a? A, gjallë mësitin? Po, ne, se kështu pak i në njëftu të një mësit që kërë të të shqiptarë. Po, duhet, e që mësitin, me e lypë qiken filanit. Po, po. Edhe, qika tha po. Po, tha qika po. Më spore migu një. Djoli po. Djoli po. Edhe u bënë mrazi. U bënë mrazi. Shkom në Gjermani, atje u bënë një dasë më dvogël. Dasë më dvogël. Po. Ta shqish për doket me bënë dasë më në vlavë në televizion, për shumë, në emision. Interesant, ha? Po, ma interesant zi jako, mo. Ja s'ko, ja la s'ko. Film është. Film. E ti, a i lumë tërë me gru tashtë, po dhëtë me thonë normalisht? Po, pa normal, pa tjetër. Mi, keni? Po, kemi. Mashallah. A ban, pak mikrofonin Zojes? Po, mërë. Zoj, mirëmbrëma dhe mirë së erdhe. Mirëmbrëma, mirë së gjetëm. 5 vitë në Gjermani, pse brebi? Që ashtu fati. 5 vitë fati mirë, pse vlonë në Gjermani me shku, pse se morë burri me qua atje? Po, ti që ashtu, u kanë. A je lumë të? Po, normal. Pra kam dhejtë kërë mësiti mas pare, au më shejpe të një herë. Adin kishës po di kur gjonë, letë vjenë kur shdojnë. Ju, ju. Garan doja vjenë, e që ishin dojmë të një herë. Që ishin dojmë të një Për qef? Po mërësuj se shpenzime vlovë jam nuk pe qetë dhe të mishja s'ta mshelë, nga mu. E pas ke kryin gjemaniti, mirë pas ke bo, mësi për bishmoni asti asë njënës, e shalla keni fatë. Këta është djali që i ka. Ata do të me kallë krejtë. Apo? Pas e miftu ata që son të janë protagonistë shkrysorë, marketing e këthemi me njëherë pas. Do të rokitje, dasmorë.
Publik i dashur, të ndëruar dasmor që jemi sonde këtu, jemi gati për taftuar çiftin më të mirë në Republikën e Kosovës, çiftin më i ri që sonde po martohet. Lutemi për trashëgim, i ftojmë me duar trokitje, ai gati me kong, bendi me kong, çiftin Visarin dhe Vlorën, çiftin më i ri.
siama e mire. Vezi mă tu că nu siama e mire. Faleminderit shumë, ju shumë pa. Faleminderit. Të ndëruar dasmoj. Qifti me i ri 2017 Turbo Diesel. Sonde i kemi për balë publik i dashur. Dasmur, pju tham juve mas pali urime për qiftin e rik, ta u të shrikoshin e dy familjet pasi me qasi me shumë, shumë, shumë vitit tjela. Nusen e kemi doktor. Një nuse e cila ka studiu dhe ka diplomu mjekësinë e përgjithshme që sonte e ka në gjithë kurorën e nusëris dhe ka vesh fustonin e nusëris. Dua të rokitje me i tonë kënë nuse. Një prezentim për publikun. Mirë mbrëma. Unë jam Vlora Adimi. Nuse, mbaj vetë vla mikrofonin. Mbaj vla vetë mikrofonin. Mirë e ki. Mirë mbrëma. Unë jam Vlora Adimi. Të fëllë. Ti vish vepra sonte. Ti vish më sfëllë sonte. Tregom emocionin e parë kur e ka pënusën për dore. Emocionet pa përshushme. A ke menu mirë këtë punë që për bënë sonte? E ke menu ko gjëgatë. A ke tjerë që të të populli, a ke tjerë hëllë? E kena tjerë. E dhe s'po të kam jamojta? Do të me vendosë më martu këtë dikure. A vendosë mirë? Një 10 vjetë kena mendu, thash kena vendosë. Këta 15 vjetë vetë e thëtë që 10 kena mendu, për ju trimër që shmërë që 10 vjetë të mendu? Që sa një bashkë? Që një... 13 vjetë. Nuse, që sa? Që 13 vjetë hëna bashkë. 13 vjetë bashkë? Po. Të ljumë tërë? Normal. Hajt ato shkendijet e para, ku të akut? Ato atë qekimin që është, aji qekimi vrastara, dhe kështu kishe si në të ligë. Për irtë parë, jena të akun qëtetë, në Lipjan. Edhe normalisht, më më karonë në sy ma shumë. Edhe me të ronë në sy tonë këtë sakatën. Edhe? Edhe... Cili vendosi i pari me orinciativen? Zakonisht moshkojt, janë. Na jem pak ma, din kështu. Jo të na është e kondërta, Lora e ka orinciativen. Për në me atë, duash rëkitje! Do me thonë, një parforme, nuzja vendosi ty atë shkendijet e para? E ju, më fillim eshtë ju këmë të regu shuqev, që po më pëlqen. Ha, shuj. Tani shuqet, shukut. Edhe kështu këna fillu me dalë, më një pëtu, edhe sot jena bashkë. Dhomër, ty, ku të thanë shoqet filonja, ta kesh mësy? Shoqet e Vlorës, më thanë Vlora, për pi pelqen Vlorës, ashtë a i interesu me pini kafe, si gjitha qëtë në fillem, që shë një pëtuon, prani ua me pini kafe, ta një grade alesht me kuon, ajtë, vazhdu me erëdhëm dërishtë. Mirë, për gjësi këtu dhe të vjetë? Ma mirë kërë këna kalu t'inza se kërë këna buar shqeqare. Se t'inza vlo pëse ma mirë, ma interesant, ha? Ma interesant, se në të ndalu me ma t'mira. A i nëkon a e në shpjell t'gadimes kërë niko t'u kalu, se e kini ngatë? Po e nëkon vish në ka orë interesant kërë ato pjesë që ka qenë për pjetë. A po? Po. Nuse? Sua duk që ashtë interesant si më kone dhe me shkun. Në një shu vlo me shkun për të dashoj më sheft. Të atu ku gjim pare. Jo, bashkë më shëftë, atës më në shmenejtë. Pasë është ajrojtari. Mështë atë të një, fabre, e, një nabë, komune Lipjane që atrojtarë, hisë në mbromje dhe, se shkojnë qiftët, dashurohën aty të shpela. Mirë, pi u shëbej me nga një, kështu, me nga një, me nga një, me nga një, energjia. Energji, në se dhonër? Ju vynë, valla, tashtë e mas, ju vynë energjia, se kini më lodhë, Donër, muj me thonë që po duk një qifti me simpatik në Republikën e Kosovës, a po? Po! Gëzuar, nëse ka mundësi, mosë mërzitni, se kini me, nëse ka mundësi me në përcjel të kush, sepse këtu e kemi familjën e nusës, duat rëkitje, nëse nuk ka bo, nëse jam i sakt, e kemi babën e nusës e u bosante. Bacë, po të thamë me bacë, përshka këtë respektit. Mirë mbrëma, mirë se kemi gjithë. Tregom ti qësh për në njërë sante për të bëtë nusë, vajza, sepse vajza është ma prekupim si të me pos djallë. Sigurisht, është e vërtet. Po, ndihë, shumë knasit ma dhe ndihë. Miljumëtën? Jam i gëzushëm, jam i ljumëtën.
Ka na thuin, mës ja pas gajlin në vojzës ta shëmas. Sigurisht se po. Mirë. I shodhe për që shnita, i shodhe kanë fat. I pas këtë mështetje, bërë të mira i kom. I pas këtë mira, po, po du me dhe vetë kështu. A kush mi ka thënë, ja? Je, pa, që ta dhërta me dojnë, kush ti ka zbarë? Që, zuja. Ja, zbesoj, Allah, jesë të këmë burnore. Ju, a? Nuk besoj kjo, kjo mja pa mësy të kështë je krejtë, që shpeshone, po nuk ja pas ka mësy, anena. Në kohën tonë, që sa vjetë i martu mas pari? 79. Sa vjetë për i bjenë? Ja, 14 vjetë goti. 14 me i grua? Me grua. Nëse me këtone në 74 një më njëftu. E da ti një njëftu që shtu që ka dhe vjetë? E pas një me tradit, jo pa të që? Ska ka rasisht kjo punë? Në 74 njëftu me nusën tonë? Po, me qoqen, me zojnë time. Po, në Prishtinë, po, këmë qenë studentët. Në të kohë kjo ka qenë në shkodën e mes me muzikës. Qatë herë në muzikë e shijove ti? Po, i fati që është i qoj, ka qenë kësmeti. Kësmeti? Hajtë regom se ta shtatërit. Po thojnë, jo nuk jetuat shumë gjatë me një grue, është probleme që jetën, me një bure, me një grue. On lonë njajtë, on normale, on është kreci. Mi pas 40 vjetë martijes, 50 vjetë martijes, 60 vjetë martijes. Nuk o normale, që është ashtë këtë farë kohën? Së normale, po bra, po nuk bravo. Normale, normal. Normale është? Unë e kom jetu me shoqen time, do thotë ofër 40 vite, se kjo është e stogët është. E pas ke martit, të ku është ujë mirë. Po, s'kemi pas probleme, kore kemi kryu një familje, sa kemi pas mundësi me eduku, me i shkollu, me të mundësit e tonë, nësë unë punëtor arsimi, jam edhe kjo është. Ka dytë? Po. Punës të arsimit? Edhe jem krenar që vojza june ka qenë shumë e regull familje, ka qenë shumë e ndigjushme, ka qenë shumë e principiele, shumë e dosh, shumë e respektushme. Mirë, profesor! A kina i selam për dhondrën kështu? A din si në të kalium? Dhondrën e kom... A dikështu në i selam? Dhondrën sugore e kom, edhe kom respekt dhe qanë ndaj ati djallushi, u shumë djalli mirë, u shumë i respektu shumë. Fisë vallaj që ljunë thujnë në besht. A din me bëvaki thujnë me në halujtë në besht. Ja, ja, zbesaj. Ja, unë i thamë, s'ku më stani në ty, lema mu këtë punë. Lema mu këtë punë, bacë. Prof, edhe njerë urime, u të ashe grovë vojza, e po është fatë, shumë faleminderit. Edhe shëndet, ju bëft juve kredarët lumtur. Shëndet po që edhe ju, shumë faleminderit. Ama nuk kam qara pak me zojë për fuar se unë e kam edhe vendase. Se unë jam piklinës, po, ty të pas në dhonër, e këto e kem bibje me thonë. Bi qashtu, qashtu, qashtu. Bia jo në mujte, që kërinë a kem boje që to mikrofonin, profesor Reshe në bi, a e lullë. Jo. Urime për vojzen. Faleminderit. Po e shëndet, fatë edhe lumturit. Faleminderit shumë. Baci, profesori, tha, mi ka zbarë qëtu mustiqe, unë e zbesoj se najna të butë na unë edukacimit. Bën hejgare, ka pak, se kjo është drenicak, bën hejgare, ka pak. Qëtë drenicak, edhe më nga të ndole, unë për drenicë më jam, më zbani hejgare. E që vla, po, të regom, sonë të përvojzën a je lumëtur? Shumë. Shumë? Po, pika parë që ka kry fakultetin. E mjekësis, e përmëzoj. E mjekësis, edhe ka gjithë një bashkëqar pe kalojnë mirë njëherë, tash i shalat gjithmonë një shkanë kështë. Ju dy, a keni i kalu mirë? Po, po kemi kalu mirë. Kështë thajmë konë student, ju në shkullë muzikës, kur tha, ja kom gjujtë grepin. Në atë kohë. Mirë kemi kalu. O, ku në interesant, a ja kua, se qifti tha, u ku në interesant ku kanë kalu pak si mësheft. Ju, a keni pas në i ditë kështë të mësheft? Ajo ku nuk o konë, interesant se mësheft gjithmonë me tutë. Me tutë? Tash pitre gënë familjes, për delë, shlirë. Atë pelqeke, po, zëve, atë ka pelqy. Po normal, normal, mos me më pas pelqy se kësha marë. Hetë, po, shumë, vajde, gjërë ashtu. Apenin, ljerën. Apenin? Ha? E, që ashtu, a kina i sanë për dhëmër në i porosi, në i salami aqu? Kalofshin jetë lumëtër, u trashigofshin, kaqë. Ku që ma shumë? Në i sanë kështu në i... Ja, e dinaj, e dinaj, thuj. Do të rokite për këtë familje, ma vështohë që të unë të kemi tu. Zoja Mrejta, ban pak, qëtu të dhëndëri se... Ju jeni? Unë jam mutra e madhe e visarit. A dhe me thonë kunota nusës? Unë jam kunota nusës. Ja uroj një ljumëturi dveçan këti qifti, se visari... Kur kam qenë unë në shkollën e mesme, kjo ka lindë. Po? Edhe dy qysh, adi njëri në atë mushën, adoleshente e gjelëzësh, atash e kam një dashnik pako feshme për këto. A e zhubër Allah sënde? Shëmë. Zdi qysh me përshkru dy qysh. Po të shasë nuk ka mushën të lëtë?
Po, mundesh edhe me kaj, s'ka problem. Ja, ja. Se një herë martohet vllau. Mirë, a tash këtë mallin, domethënë spotani ke për to, a? Ja. Kë i mallin. Sot dishta vish visari, a din më kaput shpirtin. Jo, visari se nat se di sa u kuptoj. Jo, shumë mirë kuptova po bot në guci pak. Bujorin e kemi diferencë dikon 2 vjet me bujorin. Bujorin e kam edhe vllau edhe shok. Sigurisht. Amo këta e kena ma të vëglin edhe të kalzëva kur e ka lindë në oma mas shumë vitev. E pas një pos babën punëtor ju shpia ju, bravo! Ju përgjëj! Po na vdeq në oma se pat në më bu, familje mëve. Mirë, i thalla takoni në atë butën tjetër. A do me nëjtë kunatës gjithmonë në gatis që shpirin sonte, se ju kunatët ka pak këtë venin shpia, adin me ka la vlaf mi, e këqyr qaj e tesh oj nuse, e këqyr qaj shtrat oj nuse, adin kini mara ka pak. Une i kam fëmijë në rritu, kështë që kjo kome pos gjithmonë të mira për me. Une i kam edhe dy kunatë atje. Me se stimon fjallë ki marrë të në emision, me tregu që adin aja kunatët që theke, ku më të nëjtë gatis, po më rrinë. Që flasin këto vratë. Dishysh ta knoqin shpirtin për para njerëzve, si shkoj shpive që shto këshyrë. Po kam gjef pak me bo. Qërë nga pëshe për dëshmej para gjithë këtyne njerëzve. Edhe para publikut. Edhe para publikut edhe një emision kështu që po menoj që deri në fond kome mojtë fjolin edhe ju dëshiraj një lumëturit veçant. Bravo kunot, u atrokitje. Edhe gjithë mund që ufshin të duntër jeni qifti mirë. Kanë kalu disa vite, besa kanë post vita, dvë, gla e sene, të ri. Në paken, ku e ki të jaki këtu, burë? Jo, nuk është për momentin këtë, është në Gjermani, për nuk ka qenë këtë. Ha, që ashtu, ani mirë, me asë të Gjermon ka 200 kila për letra. Ja, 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 ja. Jo, ha? Ja, ja, sështë, na kemi bon e goti 30 vite martisë. Ashtë maja, unë që më tutën e... Ashtë të vërtet, jalla më stanin, hisë u tutës, u tutën njëjtë është. Aje bëndë vetën. Po, unë e kështë që nuk tutën, kam pesim pëllut në bashkëshortin tim, që... Pa tjetër. Të e përshëndes. E përshëndes me shumë bashkëshortin që është në Gjermania tjetër. Soj zoje që e kemi këtu. Urime për vlaun. Faleminderit. Të ta shikohen, të lumë të jetë gjatë. Edhe mosaferve ju dëshiraj mirë se orë. Faleminderit që keni orë. Në këtë dorës më tënë, këta hengin e vlo tënë, ma të vëgni si qëtoj kina, ma të vëgni njerës kina me martu. E, shka të kjepi i goje që të një gratë. Falim dhe e shumë. Ullu të vendi juj, falim dhe e shumë, do fjasin prapë në ti. Ma vojnë pak se, ko ke lafatore për të knashe. Ha. Garantë, sa të kini pasë problem ju që ka e në gjenje femnore, ku mu vesh, ku mi bo flokt, që që kish bo filonjat, që që kish bo fistekja. Arabik Salon, një grimele profesionale, dhe fustonën e ka të Blerina Klokoqi Rugova që ka dizajnu bashkëpërnusën që sonë të bëshkelqen. Unë edhe dhëndri, që zakonisht të Lord Lamberti të Brodër Jonisa. Na, s'me ke problem dhe me shpivesh, më naronë. Për 10 minuta për pregaditur. Për sa? Për 10 minuta për pregaditur. Pas 10 bilio, 7. E gratë? Gratë, një 10 orë, po. Një që, që një gru jemi, ja, bravo. Edhe një muj ma erët janë isi më pregadit. Një gru temën 18 herë thras, gjithë mund të dollësht. Dolla, të dollë më njëmë, që po dollë. Dolla mëre, 3 sahat shkojnë. Bashë, dhe. Po do ngështë bukur, e? Përderit për komplimente. E a që të mjekër, hisu po më hekë sonda? Misë visë sonda, Bili? Jo, se su më gjuhen, dëni. Nuk më gjuhen, mi. Sonda për moj mjekërën. Kështë të nusja me ku në martoha, në ku atjali. Sonda për moj mjekërën, tani mas dorës në spejki. Sa talë shën nusja mjekërën, ma minë shëja veti, mirik. Doa të rukitje për qiftin, sonda? Doa të rukitje të zbore, bravo! Besoj që mirë për kaloni. Qifti mirë. T'lumë tur, halo? Halo t'lumë tur, shumë bukur. Sonë të Lipjani ka dasim, sonë të Kosova ka dasim, sonë të kemi dasim edhe na. Ma shumë të i kanë këtë qift simpatik që sonë të kemi këtu. Për të naru dasimen. E kemi ftu një mësafir nga Lipjani gjithashtu. E shkrytari kësaj komune, të cilër besi me duhet rokiti. Hajde krytar. Hajde krytar, vërë si vera. Mirë mama. E mirë se jërë dhe? Mirë se gjitha. Për haju kovë kjo dasë me Lipjanit. Farbes shumë, qofë shumë. U tashë në kovë qifë si li umëtur. Hajde me më kamë. Ma vonë më ndeshko një urdhën. Kryetarë, ka pëtë me mdallë? Ka dushti, se ke problem. I djahtës. Edhe po, pse mdu në dëmojt, nuk e di. Kryetarë, mi mrama mirë së jërë dhe sonte në një atmosferë të Lipjanit në Kosovë shumë. Mi mrama juve dhe gjithë këtyre që janë të mrena, urime qifti tri, urej shëndet.
fatë e lumëturi në jetë. Në fakt, falendej shumë për këtë ftesë dhe për këtë surprizë kaq të madhe. Ne nuk e dinim as për kënd bëhe fjalë, por megjithatë me qenë se ishin nga Lipjani, e pranuan ftesën me kënaqësi. Falendej shumë. Kujtor, me qenë se çifti është nga Lipjani dhe krejt familjet e kemi sonë nga Lipjani, e pam të rrugës mi uftu dhe ju vë sekretari kësaj komune me uru çiftin, e thëmë jalloj të ndërë. Në qovë se s'ki pru pare, i të ndërë, jepë s'ka problem. Besej son të qifti e ka ahengu në vetë, nuk është i bërësum për të ndërë, unë e ku morë me vetë i oficarin që minerë me kry këtë. Son të do mi kurorzua? Jo, ba, do e të rritje, son të këtore të mi kry, regull, shumir. Këtore, son të politik nuk dhëna me pol, heq. Jemi ljo, pak, do të ishte mirë. Qa të përmene për koalicionin, kush për e bënë? Jo, do të lasin për dasma. Ti martun po, fmi po, i ljumë tër po. Besoj po. Hajt, përshkona pak dasmën tonës, kujtori komunës, që shë martun këtë një herë. Po më interesën. Gjitha martesat e asaj kohë e ka ndalim nga kjo kohë. Në fakt, në atë kohë, në restorane nuk janë majtë dasmat, më pak. Në shpe? Janë majtë në ahenjët familjare. Sigurisht? Në odat e këtë në hershit, në oborët. Burat veç, grat veç, në gjitë kohë e martu kujtarët, ja? Në qatë kohë e martu. Kujnë konë ndonë me këtë pjesë? Po, të edhe për nëmë për. A, me mësit kështu, apo i rove vetë kështu? Unë i roshë pa mësit, edhe pak me mësit ma vënd të nej. Ska ke pa shku hitë valutash, ska ke pa hitë drejtë. Mirë, qka ki sonë të mi thonë qifti të rritë për Lipjanit? Janë që të shonë venit ku ju dhe shni? Unë njërën familje për njërë të tjetër në shkërë një, po si do që tjetë janë banor të Lipjanit, qëtëtar të Lipjanit, i uraj shumë shëndet, të lumëturi dhe harmoni në jetë. Kjo është porosi për gjithë të rritë e sodit, menaj që për ne është detyrim që të kultivojmë një klim të mirë të qytetarët, që se cili prej rinis të gjej mundësin që të bashkjetojnë edhe tjetojnë mirë. Tashmo është Kosovë edhe ndi pjanë gjithë se, është me në veçanti me interes publik që njerëzit sigurojnë kushtet e punës, kushtet e jetës të mira, dhe ku ka kushtet punës, ku ka kushtet jetës të mira, sigurisht edhe lumëturia nuk do të mungojë. Kryetar, vendet punës për çifta të ri, a keni me shpallën herë kështu, për të martu vllahë, me punu vllahë, Çorçika është me fakultet të mjekësisë përgjithshme, intelektuale, gjithashtu dhonëri, djali mirë, pishpirik sa dush, pishpirik intelektuale dhe ky, të papun dytë, që me bëhët ashtu, që martoni, bëhën fëmija, që me bëhë? Jo, nuk ka kriterë të veçantë për çifte të reja. Ka kriterë sigurisht në bazë të vendeve të punës. Po, sigurisht. Tashmë ka një nomenklaturë që përcaktoi profesionet e caktuara çka kërkohet, por në Lipjan nuk kemi kuadra të diplomuara në mjekësi, me fakultet po flas, që nuk janë të punësuar. Deri tash çdo njerëz që ka kryer fakultetin e mjekësisë në Lipjan e kemi sistemu me njëherë në qendrën e kryesorëve të mjekësisë familjare. Do të thonë nusja e ka gran. Nëse ka, unë besoj shumë shpejt do të publikojë konkursin. Fal, kujtor, nusja ka diplomu? A ka diplomu? Këta e tha kret diplomun që janë me mjekësi e kanë punën mas nesër, fillë. A për mbonë për fjallë, kujtarën tja unë e mërë për fjallë. Unë i thamë kujtarën, ke thonë që është të publikisht. Ju është thamë dhona, ishë pa problem punë. Shka i thunë kujtarën sonë dhe nuse, a për shesë fa nuse e kemë, brava nuse, do të rukit i për nusen. Për shëndetje kryetarë, falim diri që ke gjithë kohë dhe jarë. Si shmo se lip dorheqen mu të remë sonë të. Jona është i kryetari për ma lip votën. Ha? Ja, e kanë kryni, e denjë së ato janë të lirë. Na është në sot jom dreq pak, veç kur të vijim e të kërku për me më punësu, ka më ardhe fjesht, në është asëm përzinë edhe së më harëm. Jo, unë përbesoj panvarsisht, aja dhe regullu, apo si e regullu, shumë rëndësishme është të plëtsojnë kriteret e nevojshme për të morë një vend punëre. Por një piano specifik, nuk e kemi asni të diplomuar në mjekësine përgjeshme për të punësuar në qendrën e mjekësis familjare. Pra, nëse ka të tilë, ne shumë shpejt besoj të publikohet një konkurs, jo aplikoni, nuk besoj që ka të tilë të najtë pa punë. Nuk si asit të hek villën, të doshur një piano së shkoni më kontrolu, sepse... Nuk është kriter regullimi. Dhonër, po ti i doshtë në dhonër në isen për kryetarin e kërkesa. A ki që e kemi sonë të këtu, ka armi uru juve dhe neve me në ndëru? E përshëndes kryetarin, parim diri që ka gjithë ku ka orë. Unë e kam një kompani, e kam një biznes temin, edhe pse e kom kry fakultetin ekonomik, po na i të ndërë këtë vogën. Dë vogën! Na një dë vogën. Gëtë vogën, mirë! Nuk besoj që sonë të tëndëromania ka me nëzovend të nanë, këtë atmosferë festive, po nëse ki, s'ka problem këtarë. Êshtë mirë për publik me ditë që vitin e funit ka hinë fuqi ligji i prokurimit elektronik, e prokurimi dhe tashmo prej shpive, kompanit prej zyrët veta mund të aplikojnë online për prokurim, kështë që nuk janë motash në dorën asë kryetarit e asë të nënpunzve,
të administratës, po ke krejt kjo është në dorën e konkurencës lirë të kompanive për të marrë punë. Kështu që ju ftoj ta vizitoni këtë website që është aktiv edhe për Lipjanin dhe po besoj atëherë kur ju plotësoni kriteret, sigurisht që nuk ka mundësi kërkosh t'ju bëj hile atje. Kryetari Dashtun në këtë moment e po servohet darka nga restorant international në Prishtinë që ka një shërbim perfekt se sonte po bën këtu, mos je unë mas pari. Jo, faleminderit. Po më. Unë nuk je. Po, mirë gjithë tyre. Es, po më duket që jeto u shërbim me pijen tonë, zyrtar ti emisioni energjik i ballë kryetar se ke punuar bukur mirë në Lipjan, atë prekzojmë. Me kemë obligim, me kemë detyrë, po përpiqemi me qenë mjaft aktiv, me kry punë tonë, do të vazhdojmë kështu. Çili është mesazhi juaj për rinin e Lipjanit? A mu martu më në vend vet, a mu martu më shku jashtë nëpër Evropë? Mesazhi më është me u martu ata që dojnë njëri tjetrin. Pavarësisht Gjermana apo jashtë, kjo punë nuk ka kufi edhe nuk duhet më pas kufi. Mish më mirë më këtu. Po gjithsesi më lejtë që është më mirë. Nëse ke juar mundësi. Sigurisht. Për punë për gjitha për tjera. Sigurisht. Sonde na ke premtuar që edhe ki na ke sjellë edhe oficiarin që më vonë do ta kurrizojmë çiftin. Po. A ki këndor këtorti? Po patjetër. Thash pas po më thuaj jo, këtë më thua shpirti, a? Thash mos kryetari, kryetari komunës, pa kurorës më marrë mendja. Nëse i shikon njëri, a kështu po dosmën gjithë formë këtë? Po sigurisht i përshtatet rrethonat të sodit, çdo i ri i përshtatet tyre rrethonat, dhe ne në atë kohë Antoni kemi adaptuar rrethonat të asaj kohe, po mendoj që sigurisht do rrethonat të reja do të adaptoheshemi. E kam një pyetje shumë idiote kështu. A e don hala grun tonë sekonditën e parë? Po sigurisht po, sigurisht po. Ja, do të sigurisht po, ose jo këndar. Po, dashnia është relative, nuk do mund gjithmonë që është konstante. Pse po ka njerë të kalibrita? Ka njerë ka shku kështu? Kjo mund këtë osilime, po në fakt gruja unë e trajtojnë këtë formë, ose burri për grunë, ose deleguar e për enis, ose i deleguar i për enis. Partner i jetës ma? Fëmija janë dhoratë e Zotit, me dashë Zotit tjep, fëmi me dashë tjep heq, me dashë tjep kejt djem, me dashë kejt vajza, në këtë formë e trajtoj grunë. Ose deleguar e për enis, fëmi janë dhoratë e Zotit, dhe për mua të jenë sanet shejta. I dashur kryetar që sonde je këtu, i dashur publik të dashur dasmor, i nderuar qift simpatik sonde, e patëm kryetarin e intervist blitz që sonde ka me në nderu, kryetar, do të falendroj sinqerisht për këtë gatishmëri, për urimin dhe qiftit, për punësimin e nusës. U pafshim në gëzime tjera në Lipjan. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, i mbetëm borxh dy familjeve që janë pranë këti qifti të ri, të uroj edhe familjeve, këtë miqasi tre mes tyre, uroj ta kalojnë sa më mirë, uroj qifti të ri, të trashigohen sa më shpejt edhe fate suksese në jetë. Faleminderit shumë. Marketing, babe, bravo, bravo, bravo. Më falë, prej restorantit në ka orë, dore ka për kujtojnë, a? Jo, për ty sonë unë e ika. Qëne, unë gëmë, se s'ko këptim para me sofitë me unë e bukë. Pështjedhja kujtorit, i epja me veti. Jo, se nuk pështjillet e ta. Unë gëmë, pje pështjillet, pështjillet, a që ka pështjillet kujtorina? Na e pështjillet me se pështjillet, ma si sikur ju. Unë gëmë, unë gëmë, se s'ko këptim për kujtorit. Pështjillet me veti, ju në kripru pa pora, falendje, po këti në merjen e të tero. Qëte jashtë të se i kom do me veti që vinë me mushtëm nëse unë s'du dëna të atjeshtë. Falindet, ani, a ka për kujtarin, a? Falindet shumë, indëruar kujtarin, falindet shumë për që sonde ishe me neve. Shëndet. Ishte kujtarin Lipjanit që me doa të rokitje për cilëmi. Po, bravo. Kujtarin, fal, ndosë me të karo me shku, po, kështu. Pa tjetër, po. Ku i shku të nusit edhe ongrë, ja, duhet një farë zarfi milioni, atë një farë. A dhe nështë i farë, a dhe në lenë që të të qëllën? Shumë e drejtë, po shpetim të kam pyte dhe në telefona, bërë me ditë qka ka, atje nuk më këtë rritë. Dosëm o ma? Korrekt, nuk e këmë ditë. Dosëm o këto, nësë më të më këna gjithë, dosëm o. Sigurisht, do të kemi rasë me po prapë, na mund të... Nuse, ku shkres që atë ditë në komunë, dhe këtoj që pakshishën, atë ditë që të ke arru. Do atë rokiti këto, falim djerit, marketing! Shurove sy të bukur, sy të djallë si sa.
qajë, s'ka në jetë që në shjenë. Por të rrisi si e mbarë moj, hajde, hajde, ti vetëm qajë, s'ka në jetë që në shjenë. Por të rrisi si e mbarë moj, hajde, hajde. Mos më bëj
Kështu shumë e zoja. Këtë në herë nuk se theshin një mojshin ka dy javë sytë mshel. Një nonë e jemi kërë mardu dhe geni kuno temën viç në ponga në gjafsh. Atu i mojë sytë të poshë, kur pa i qilë. Ta është nuk se sytë që kaqë. Nuk se e di që edhe po gëzohë, që për mërë djallë i matë mirë Lipjanit. Ta, normal. A i mërzit pak ti kështu ashtë që pelen familjen tonë, kime shku të të burit, ambientin ndryshe, atmosfera ndryshe, kunota ka gjakala blak, besa. Jo, s'kam shumë, dy. A një bal dalim se që për më nëndi, sa do thëmi pas? Numër normal, dhe. Numër normal, a? Këtu nuk i emocion që për mërzit është pak për babën, për nonën, për... Ja, jo është normale. Ki pak kështu një farë emocioni, a? Djenja, a këtu. A? Djenja në lukët. Lukëthi. A ta ka mërë në nërmënja që kam dhe këtu qikat me defne, e përshamu këtë bosh në usës e në isen ose kështu? Po. Po, a? A je gothi? Jo, qikat, këtu janë ketë përmartuna, po? Vojza ketë përmartuna, po? Sa ma shtejt, të na fokat me shku. Qka e thu qikat të reja që janë përmartu? Shumë mirë, janë e rëne që shta. Nusa, lo, kur është zimski, mund është halos jemi në një qahë që të eshim të njerë, hajgara. Shala, gjojnë personin e dur tjetës. Shala. Qa është kësë? Qa e ki këtu qikat? Shoqe, se bep. Shoqe, familjare. Familjare. Qika dojes. Bende e migati. Qo e mikrofonin? Test. Pojt pak. Së, test me dine, së. Shuni o një pesda kika se kjo është o nota e qika se kjo është o nota e qika. Shuni groje, shuni të mije, do të mojna zije, do të moj në mori pak që zije. Pak që zije, oj do të
Me ka marrë, mi isha marrë une të burri me shku. Visarje, po nuk është letë ke punë. Nusë për hajë dhe i here. A, u pak u emocionova, ha? Ne se. Kanë shku letë pak nusës. Mos mashtini nusën me kojtë. Edhe ti të kojtë për veti. Nuk e këshur kënu. A, banë shumë plakat për nusën. Edhe për vajzat që janë pamartu me sonde në reshtin këtu. Tani, jelala me shkute në foka. Këqyre? Pa ma në mikrofon, Londër? Bravo. Qka ta mërmenja për këtë dosë? Mi më nëma për sije. Edhe ti me emociona? Edhe ti të kajta? Uj, shola për pështë një, dik lina. Të kajtë. Mirë, si e? Halo, kja re, nuk e din që ka o kjo punë, bravo! Sa, ki me kajtë, qka ki nusën? Shoqe. Qka ki me thonë shoqe, sante? Urim fjesa e shoqe. Ja, marë të jesë, jo, kja shkaj kretë, ja, fjesë, komo! Hë? Jo, zëtë kretë qikat po të rjetën. Mirë mroma. Mirë mroma, që më borë në orë pak. E i stokët për qëtamë. E i stokët e ujtë, bravo! Qka ki nusën bi? TikTok-lec. E ti e martume? Jo. Dhe në kësmet. Edhe pak. Edhe pak, qërë edhe pak, e isto, këtë remirë, kësherin. A pak me emocionat ti? Baloj, me emocionat që ajo kongë. Se? Paj, na po e për nuse, këta po morën. Ma të lumë të rinë ju, nështë asik ta, që tonë këtë djallë që keni morë, qysh? Po, e vërtit është, përsoj për këtë visarit, po. O, ma pesë nuk ka, pa e se jasheni ju. Ja. Do të këti për Londrin? Po e qik, bre. Mirë mroma. Ko ke gotë, di? Sa i e gjatë? Një është asë një. Pas ke nevoj pështik të atë mbaja, këtë matur është që pas ke kom tua bëllë. Një usën shka po atë? Grudojës. A, ti për marrë të shë dojen, bre që ata kja, e lumë dhës janë i ke heqë kështë mirë mroma, unë e qështu jam gjithë qilla, bëdin. Shka kemi të dojës, sante? Doja i shola të rëshëgut me nusën e vetë dhe këso i tham skip sekonë se në vend shumë të mirje të shku. Janisi më livdu, janisi më dojtë më livdu, janisi më dojtë më livdu. Ju? Mimroma. Mimroma?
Nusën e kam grut migjes babit. A, gatë ma ke qo, për më pak... Vesh, në më ish pak ma shkurt motra jam. Grut migjes babit. Po. Shqish më grut... Pse, babit e ka migjes do në? Djallt migjes. A, djallt migjes, ashtë më zëgi babin e vogël 8 vjeç. E lumë të shumë të ti? Për, po shumë. Për djallin e ojgjës? Po shumë. Për nime, e nusja? A për përqen? Nusja shumë e mirë. Për nime? Po edhe ka orë në vend mirë edhe veç krejt mirat. Oh, ku ku pas për mu. Oh, ku te kje shku, po me hjedhët edhe në marrë me juve. Mirë, mama, si je? Ju? Nusën? Nusën shumë e mirë. Qëka ki nusën? Nusën e kam grutë miqës. Qëka ki mërë tonë djallin grutë miqës, djallin miqës? E lumë dërë të sante? Po shumë. Përni me? Po të beqen nusja? Shumë. Përni me? Vesari? Laundry? Ai është perfekt. Oh, jas pas këtë ditë, ti djali perfekt. E, ti djali kja ka djali një gjeza, ti pe ditash. Qka ki në usën bi? E kam ngru dojes. Që? Vesari në dojë, dhe më thonë? Po. Për një me, sonte e lumëtër? Po, shumë. A kështë pas që vetë ti sonte u martu, sa vetë i ki? 18. 18 të aman, a kështë pas sonte dhe ti që vetë martu qështu si nusja me... Jo. Pse bi? Herë të aloja me re. Po ku të vje vakti, ju sondës, më thonë pas nesë. Po, kur të vje në kuha normal që po. Që dhe është moshtë ideal për ty, për shamull? I bukur, hajde. Misë mësoj si doja. S'po di. I mirë, i gjatë, i shkollum. Normal. I urtë. I urtë jo shumë. Se? Se bi? S'kom që jam konë shumë i urtë. Për në me? Me mjekër, pa mjekër? A, ta është me mjekër, pa mjekër. Sytë, gjelbërt, kaftë? Thua? Mirë. A e lëllë? Jo. Si je? Mirë, jo. A ka nusja, ka djali? Ka djali. O, o. Shra për do këtë nusja? Nusja bukuroshe. Prime. Po shijet. Prime. Po. Tu pa në gjithë dhe mbjen për kuniko veshtë. Dhondri? Dhondri, për ato së besoj që nevojitën fjallë. Pse mërës nevojitën fjallë? Që këtë gjonë të s'ko, pse? Se bukuroshe. Nusja, ha? Edhe nusja është e bukur, po doja jam është diçka ekstra. Se e vre, gjithë e vre, nga nuse. Vesh, unë e sonte me ty jam. Maj, pes, këqyre. Me mjekër. Ja, mësë më kesh. A pak, emocionova? Po, vëllam. Po. A jesh interesant? Po, dhe më kanë thonë krejt me bo, ama nuk më dashë dhe që puna që ti emocionit që pëmë kryot. Që shtoj not qika, va? Not a qika, po. Ma minë që se ki bo. Jo, nata kone, sa, diqka. No, po të kone me në gjithë. E mirë, a? Prapë se prapë një fara mosi u një mirë. E mirë, kësha pas nevoj pak. Fërën me, a? Shpri. Dilë ma skenës, dilë, aja këmë të oja delë kënën, shpri, një edhe mande i vjenë prapë. A po? Bolë kemë. Vajza, ulmi, jurojnë fatë dhe juve në burët e juj. Bravo, vajza. Dhondër, shkote nusja, vlasë, se themë, mos pas një që sa bukur. Publiki dashur, dasmur të dashur që sonte jemi këtu, për kalojmë në një atmosferë të papamet dhe remi sonte në këtë emision. Qiftin e rije kemi këtu, dasmur të po, atmosfera po, duhet rogiti për juve që sonte një orë këtu. Shpresoj që përknasmi. Dhe tani, para se me u pru me eftu dikon, a jeni të gasë me emosione me eftu një person tjetër? Po, eftojmë zyrtarin e komunës se Lipjane që ka arët me bo kërërzimin direkt në emision, hajde ndërru, me doa drokitje. Si e? A i në gati për qitë akt, di në mirë. A i lo mas pori. Ti ki me të regu neve sa njerës bartohen në vit në Lipjane, fillimisht. Për shambull, e ki mikrofon, jo, okej, e lëshoj mikrofonin. Komunës Lipjanit para fërsin vetë martohen 500 vetë. 500 vetë? 500 bashkëqartë, po. 500 qifte në vetë martohen Lipjanit? Martohen, po, para fërsin. Aty në mesatare, mund 600, 500. A besin nëse ka mundësime në bajtë mafër? 500 nëse 600 shkon mesatare është. Në vetë? Po. Mirë, a është në regull, a jemi të rritë martesat atë të zvullu martesat? Gati është nivellin njëjtë. Nivellin njëjtë? Nivellin njëjtë. Në më thonë trendi është i njëjtë? Po. Trendi është i njëjtë. Mirë, tashë, ligji a njën që të farë punën e bashkjetisë që pithojnë. A do të qisë të reja nga bashkjetojnë, më lasë tjenë martumë? Nuk e një ligji, nuk ka dispozita legjore që përcaktojnë bashkjetisë, në është formë... E ba njëri për qefë. Mirë, e do martesa për shemull qenë me kontratë. Martesë me kontratë.
kanë hitash të nanku ato po përdoren. Ban çifti, nuse me dhëndrën kontrat. Për martesë. Po. Ai njeh këtë ligj. Kontrat para martesore mund të bëjnë kontrat. Çu s'ka shkollë po, për shembull. Përcaktohen rast regjimi pasionor juridik këtu. I pasionis, po. Të rast domjes? Po, mos mund të sipas ligjit. Çu s'kan puna pasionis në rast domjes. Çu s'e kanë bën kontratë, më thonë atë. Po. Ai nit gasu më kurrëzohet çifti lumtur sante. Kam qef me ti një anë në zonën vetë kështu. Misal? Që 13 vjetë kena negociu për qëtë moment. Për qëtë moment? Po. Do më thonë, i e gasim me fillu kërëzimin? I gasim, po. Mirë. Nuse, a je e gasme për kërëzim me këtë moshkull 2 metra? Po. Po, e? Po. Mirë. E ndërrum zyrtarë, nëse po. Më lejon, para se me vendos ti aktin juridiko formal, unë e mja u bon një pyt, do pytje, po, po, një loj kërëzimi temin. Hajtë, no. A ban qifti në kom, nëse ka mundësi, po, të palim dirit. Që mikrofonin Visar për ty mas pari? Palim dirit. Visar Zeynullohu. Po, no. A je gatshëm mu martu me Vlorën? Po. A e pranon Vlorën për nuse edhe ku ti bjen gripi? Po. Po. A e pranon Vlorën për nuse kur nuk ti lanë teshat? Po. Me thonë Vlora heke mjekrën, a hek Visar Nestrit? Jo. Ma e shënim qëto, inderum, zyrtar. Kjo është kontrata, apo? Nuk di ju, tashti ju dy e dini. Visar, inderum, a e pranën mja dhonë pasvordën e Facebookut nusës? Po. Po. E Instagramin? Instagramin e këmë fshi. E këmë fshi. Visar, inderum, a premton sonde që kimi është i nusën në grupë në Viber me kundë fërshmi pa dhe kjo? E konë laptop. E konë laptop. Mirë. Inderum, Visar, a e pranën nusën kur nuk ta bën buken me ngjes në ora 7 për gru? Po. Pranën, mirë. A e pranën nusën nëse nuk ta shtron venin? Vanuna, veç kjo është rrotë kur shkojën. Mirë. A e pranën nusën nëse shkon gjinit vetë 8 vetë rinë ka 2 javë si të një në të ponë? Po. Pra mu mjafton, nusës nëse ka mundësi. Vlorën, nusës. Vlorën nderuar. A e pranën Visarin ku nuk të bëjnë harqë? Po. Mirë. A e pranën Visarin ku të vjen për punës e i vjen era qërovë vetë kamës? Po. Êshtë normale. A e pranën Visarin për burë nëse kësh kanë kontrolohet të një doktora ishtë tjetër jo të ti? E jo. Mirë. A e pranën mjallon doktora isha nusën kukë Visarit tjetër jo ti? Unë e zdojnë i cilë. Po, a pranën ty s'ka lidhë që s'jep ti? Po, pse jo. Mirë. A pranën Visarin që të me mjekër të tonjetën e gatë, nuse? Po. Edhe kur të grithë? Po. Nuse, a ki Facebook? Po. A e ka burri pasvordin e Facebooku tënë? Po. Dëmë thonë me dëshirë? Po. Mirë. Nuse, e nderuar, a pranën Visarin për burë ku të qohet në mëngjes? Edhe qohet me nerva, nuk ta qëtë kur kafen? Po. A pranën Visarin kur nuk t'i lonë enda herë ku t'i je ju në tripa? Ta shë kena maqinën, lonë maqinën. Nuk e lësha maqinën kë? Dësë me shudë ato t'i kështë qysh? Elësha jonë. Elëshën ti? Për mu, në 2-3 pika më kini thonë jo, po, i një mirë. Ta shë t'i vendosa i tjetëri. Falinderit, moja mikrofonin nga të, moja mikrofonin në kom, riba shtu në kom, i ndërum. Përshëndetje, në këtë moment po fillojmë ceremoninë e kurëzimit, ceremoninë solemne të kurëzimit. Organet Komunës Lipjonit janë paraqitur për martesë Visar Zeynullohu dhe Vlora Ademi, në dorën e 2 dëshmitarë. A ban, unë e ti më konë zban, a? Jo, 2 dëshmitarë. 2 dëshmitarë, kush doni më ardhë qëtu të na me qenë dëshmitarë të soj martese. Hajde, bre vlasë, ty të bënë hisa, ashtu kështu. Hajde. Ja, 2 dëshmitarë. Dëshmitarë të ekip, prezentovë të lutëm. Bujar Zeynullohu. Vlau i dhëndrit. Kushtim të ashulli. Qka ki? Djatë halës kam. Djatë halës, shumë bukur. A jenë regull me dëshmitarë? Në regull me dëshmitarë kima. Shumë mirë. Si pas ligjit të familjes, bashkëshorët e tashme kanë obligime. Kuku. Kanë obligime. Disa nga pyetjet e në rreth obligime vja boni edhe zotnia. Vishë mu i shtitë tua tashti. Po, tashtë mijat. Keni obligim që gjatë jetës për kujdesni për njënit jetën. Edhe atëherë kur i në shnosh, edhe atëherë kur i në smurë. A jeni në rregull? A jeni në rregull? Dëshmoni me po ose me jo? Po. Ne, dëshmitarët, a jeni personat prezente që kanë shpallë martesë? Po. Po. Po.
Po, po. A ko ndonjë prej jush ndonjë vërejtje rreth martesës tyne? Jo. Jo. Bashkëshorti, visazhe në llohu. A lidh martesë me dëshirën tuaj me zonjën prezente? Mos e kujt vllavi janë visazh këtu. Vllo, çore. Ato të mia kanë hajgara po. Stash ne ki mungul prej me kish tash ne. Vllo, kom kujdes. Kujdes. Visazh lutna. Unë kam hongur çështë. Po, kërk. E honga. Për gjithë qartë. Po, mirë. Vlora Ademi, a lidh një martesë me dëshirën tuaj me zotnin prezent? Motra jam kujdes. Motrat paça. Po. Mirë. Po. Bashkëshort me rastin e lidhjes martesës kanë të drejtë ta zgjidhin bijamin. Ta marrin bijamin e njëri tjetrit, t'i ashtojnë bijamin e njëri tjetrit ose ta mbajnë bijamin e vet. Visar Zenullaj, cilin bijamin po e merr ti? Prit, Visar, merr të grus. I pari burr, merr bijamin e grus, bën për hajson dhe. Ja, ha? Gjithmonë gratë kanë marrë bijamin e burrave, edhe po vazhdojnë ashtu. Spendroj asunë. Pembon bijamin ton. Po, normal. Po. Vlora Ademi, cilin bijamin po e merrni ju? Dët. Bijamin ton, pjashton edhe bijamin Zenullau. Po. Mirë, faleminderit. Në emër të kuvendit komunës, konstatoj se me dotën e sudit ju shpolli burrë dhe grua. Urime! Prej këti momenti, i ndëruar zyrtarë, të ndëruar dëshmitarë, i ndëruar qift, faleminderit. Ju shpolli edhe në burrë dhe grua. Puth non me zvet, ti, me dojtë të kishë, je! Yeah! Qumë! Unë e jam dasmori, a ja pranojmë, as ja pranojmë këtë puthje, shkapja mërmenja? Jo, a? A? Edhe një mërë thash? A ja pranojmë? A? Spingushtojmë? Valoj, si dollin e bojnë gale më s'kini. Hes më s'kini gale. Zyrtar, a jemi në regull me këtë kurorëzim? Po, në regull është. Në regull këtë, a? Në të nënshkruen. Në nënshkruen, po. A banë më arqifti, ose jo bima tjena? A ja, ja, që e ma tje. Zyrtar, e dëshmitar, ta? Në e zyrtar të nënshkruen. Të të sigovësi? E së martohë për veti! Qifti muni më ullë, i ndërur zyrtarë qëtë dokumenti. Qëtë dëshmitarë vishë dhe dëshmitarë. Dëshmitarë të dhe këta, po bre, këj bërë si gjithë me heke shreti. Dëshmitarë me bëgë, uvë dëshmitarë këtu, e. Sa me bërë? Po. Po, shavarin. U vokë. Në regull? Në regull jemi marketing dhe këthemi me njëherë pas.
Për këtë interpretim të shkëlqyeshëm të kryeveprës Baresh. Faleminderit shumë. Çifti të lumtur, vazhdojmë me çan? Inshallah ju shkon kështu të rjeta. E ne kemi një obligim ndaj atyre që na ndihmojnë, ne të jemi çdo javë së bashku me misionin e përjavshëm në Kosovë Show, dhe sa unë të falenderoj ata që na ndihmojnë, ai ta bëhet gati sepse do ta ftojmë në valle çiftin e ri që sonte i dha fund beçaris. Si dhe dasmorët tjerë sonte kemi këtu. Fillojmë nga Millennium Resort, qendra më e madhe, se jemi më pas këtu, qendra më e madhe rekreative për lodra për fëmijë në Ferizaj, aksi rrugor Prishtinë, shku pranë Ferizaj, anë në 10 km katër nga Ferizaj, një qendër të jetë atraktive, kur t'i lindin fëmijët çifti të ri, i qënë në Millennium Resort. Kjo pije jonë zyrtare që kemi zdo javë këtu, Relax dhe Golden Eagle, Frutex, Soarek, falinderit, Frutex, Eurosfis, një brand i njohur për kuzhina, i cili ka aksesor për kuzhina, tani ma kemi në Kosovë, konkretisht në Ferizaj, e ka një shport speciale për ato zonja dhe ato zotëri që rrinë shpesh në kuzhinë, shumë ideale, Eurosfis pra në Ferizaj. EBS Finance, kompani financiare në Zvicër, i cila jep kredi, shqyqyrëson të qifti s'ka pas nevoj për kredi, sepse dasme ne kemi kry këtu, jeni da led, po ata që janë në Zvicër, Eurosfis mund të ndaj kredi me 5% kamat, interesi shumë i ullë, pra, faleminderit Eurosfis që jemi ne gjatë këtyre viteve. Shkojmë te kolegji më i madh në vendin tonë, Kolegji Universitar Fama me 4 qendra në Prishtinë, Gjilan, Mitrovica dhe në Prizren, me drejtime të jetë atraktive. Tani më ka filluar programin e stomatologjisë, një program 5 vjeçar pra, me studime të nivelit bachelor, si dhe drejtime të tjera si laborant dentar dhe laborant mjekësor për kujdesje dhe mjeçanie për fëmijë, drejtimin e mamis, infirmeris, juridik, shkenca politike e shumë e shumë drejtimi tjera. Pra maturantë të dashur, rrugët e juja janë drejt në kolegjin më të madh në vendin tonë, Kolegjin Universitar Fama. Ata që dojnë muzikën live, tani më ka një mundësi, Princesha Palas, Telipiani, ofër qiftit. Ata që dojnë me shku me dëgju muzikë live prej ora 8 dhe ora 4 mëngjes, e ka një adres të Princesha Palas në Lipjan, bro. Villa Miami, ata që i bojnë dasma Shqip, si kur sonde kjo këtu, e jetojnë në Zvicër, nuk ka mundësi marrë me bëtë dasma në Kosovë, e ka një adres të Villa Miami në Zvicër, në Gladbruk, afer aeroportit të Prishtinës, një vend ideal me një staf të shkëgjyshëm dhe me një pronar shqiptar. Renault Center Muqici, ai që regullon makinën tuaj brenda 2 ore, gjinde tani me në aksin rrugor Prishtinë Ferizaj, në unë në djath, tek rrethi i që është bo, pra Renault Center Muqici, një autoservis i autorizuar për Renault dhe shumë brende tjera të makinave. Së për Bajrami nga Lipjani gjithashtu kemi prezent, kemi pas vazhdimisht në emisionën tonë, një kompani e cila ndërton me së bukuri dhe grimon shtëpite juaja nga Banula gjithashtu. Për duken time dhe donërit është përkujdes Lord Lamberti, për duken e nusës është përkujdes kreatorja me mirë shqiptare në Republikën e Kosovës, zonja Klokoqi Rogova, pra Blerina. Faleminderit shumë Blerina për këtë fustan të bukur që ja dhurove sonte nusës me të re në Republikën e Kosovës dhe për këtë vetëve me qujtë ylli nuseve në vendin tonë, sepse s'ka me pas ma të bukur se nusja sonte që kemi. Apo, duha të rokitje! Dhonrin e livdoj pak ma vonë, nuk ka problem, se kemi ngus pak, a kemi simpatik dhonrin, është tip kështo shpirt është me një fjallë që pëthojnë të Shqipëris. A je shpirt dhonr? Ta hanë kësha shpirtin, po, e si vjek e shpo, jam valla. Mirë, frizurën e dhonrit Riza Hair Salon në Dardani, një djalosh simpatik i cili ben shumë bukur grimin për meshkuj, se na probleme këna pas në djem, që të grimin s'kështë këmi bo. Për femra plët, për neve kërkun. Për Aidin, Studio Linda, si gjithmonë është ajo që e pikturon Aidin, edhe pëse s'ka shumë në urme pikturu, se është kështu si që është edhe vetë. A kemi harru diçka? Nuk kemi harru asë gjo? Po, Germantoren, një falendërim të veçantë për Germantoren, një prodhim Gjerman për garaja, i cili gjindet në kodrën e trimërën, ishë Vranjev, si si dhe tek stacioni i aftobuzve në Republikën e Kosovës, Bungu SHPK, fabrika për prodhimin e mobiljeve me punëdore gjindet në Gjilan. Ata që dëshirojnë mobilje shpejt, mirë dhe lirë, tek Bungu SHPK në Lipjan. Faleminderit të gjithëve atyre që në ndihmojnë që ne të jemi çdo javë së bashku, e meritojnë edhe njëherë çifti një dua trokitje, e une avash, nga këj pozicion i baj ftes publike, çiftit të qohët dhe të në uheq, valën si që din këta mësë miri. E një gati? Faleminderit! Lule, lule, lule!
ka ton ky visoria mojrie, ola nuk marton al fashoqnie, ola fashoqnie pa jarona, ose i ri o mo nuk ona, o fashoqnie pa jarona, ose i ri o mo nuk ona. Thank you.
Thank you.
Fama të nësillet e atmosferë që është din këta. Jemi rikëthy, falem derit, dasmor. Jemi rikëthy gati një pjesën e fundit. Kështu bohën dasmat shqiptare. Ata që deshrojnë të bojnë dasëm. E ka një adres, CD event. Avnija i ban dasmat mas mirti. Dejtonu aty, sepse a i ta shkrin dasme me qka ka. Sonte jemi në këtë dasëm. Edhe është nata fundit, ku ju ndoshta valzoni me shok të juj dhe nusja me shoqet e veta dhe me familjarët e veta. Unë e kësha pas qef me bo një atmosferë kështu. Burrat një pjesë edhe vajzat dhe zonjat një pjesë me valzu, djemë me dhondrin edhe vajzat me nusën. A pajtohë me dasmur? Apo me gati dhondrë? Hajde dhe mukha, baraka e gati? Gjithë. Hajde dhondrë, nusën gjithë pozicion që e kema ofër, vajzat e bukura dhe treja nga nusës djemët, ka të burrat. Hajde. Bravo, bravo. Hajde Visari, che, che. Kalma cigare, pa jashat kalzoj. Kalma cigare, pa jashat kalzoj. Me ma i lunanën, zhuën dashkurtoj.
prej vera këtësaj, zemra po ngutho. Me ma hjedhu nanën, gjuën të shkurëtoj, prej vera këtësaj, o zemra po ngutho. Hare asha shuklaka, hej, hej, asha mësari, qe. Unë nanën tane nuk do të hidroj, unë nanën tane nuk do të hidroj, do t'i qeskave qa i me një mon, prej mera ku të saj, zemra po ngufon, do t'i qeskave qa i me një mon, prej mera ku të saj, ade shkojnë a gjithë bashku, ade shkojnë bashkë. O qishe do në shështia, plaknet ka dhe shpia, o qishe do në shështia, plaknet ka dhe shpia, këndoj mi shpandal, valzoj me seda, o këndoj mi shpandal, për visarin e kalimna, ade shukaga, he, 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 bravo, djoj, bravo, qe, ade shpudimi, he, O kënon biri biri, bisha ti, afro u bir bil, ti shumë ljarë pomri. O kënon biri biri, bisha ti, afro u bir bil, ti shumë edhe ne shumë gjithë bashku kret. O shishe dhe shoshtia, bravo! O si zhvedon shështia, plaknet ka dhe shpia, këndoj mi shpandal, valzoj me seveda, o këndoj mi shpandal, për visarin e kalimna. Reasha, kale visar, joli kale, hej! Jasha, jo, jasha, hajde, hajde, që! Ja, lastro, hajde, që! Do t'ja qesim timin, jalla do t'ja kalim sonde, do t'ja qesim timin, jalla ku po gnoj në sonde, o me shprejk zimin, o ku po gnoj në sonde, me shprejk zimin, ani moje mira, o syrin e zije, jalla moje mira, o syrin e zije, do të meno këvi sari, e të shoj në shpije, do të mërë një sari, e të shoj në shpije. Ua lelelej, ua lelelej, ua lelelej, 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 hajt visar o kale gre. Jasha, jasha, kale visar joli, hej! Shkojmë shublaka krejt. He, bravo Lipjani. Qe, qe. O polunusja, polunusja, bani mashallah. O polunusja, polunusja, bani mashallah. O kush nuk banë mashallah, ku be o Allah. O kush nuk banë mashallah, ku be o Allah. Hare asha, asha, he. Sorry, I shall be your own. Hide, hide, hide.
mashallah. Po lumlora me visarin bari mashallah. O kush nuk banë mashallah, tu be o Allah. O kush nuk banë mashallah, tu be o Allah. Hale dhe qe, bravo visarin, bravo, qe. Shakari tur nona, je o, qini shoqe, shakari tur nona, o. O e ka beninaj për dy kolona, je o, e ka beninaj për dy kolona, o. Kale, kale, shë, he, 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 Yala darsam, hayde ve tu.
Paska veshe, o paska veshe, kjo vlora fustane, kjo vlora fustane, o marshala, o marshala, voi poi voi katamane, poi voi katamane, ali shkojm shuplaka fren, qen. Sardioli a Shalora. Hai. Hai, scutini. Pasca veshe, o pasca veshe, kjo vlora fustane, kjo vlora fustane. Shuplaka për shqiptin e riu, shalu krede. Hey, hey, hey. E përshëndesim shqiptin e riu me një Napoleon. Vazhdoni kështu me shuplaka, ju shalu. Falendere shumë. Hare Napoleoni. Opa, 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 dividividopa, opa, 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 dividividopa, o kushkërce Napoleoni, o kushkërce Napoleoni, o nusja me zhvillëndri, nusja e zhvillëndri, o Mari Maria, pashe dura via, o Mari Mariana, pashe dvenishana, o Mari Maria, pashe dura via, o Mari Mariana, pashe dvenishana, harasha. Kushkërce na remi, o kushkërce na remi, ta falala shemeni, ta falala shemeni, o mi mashtëliga, e mu bësh kurban, e visarit isha, e visarit jam, o mi mashtëliga, e mu bësh kurban, e visarit isha. E vi saridja. Bravo, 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 bravo. Si duket çifti ka nis mu lodh, ka pak se edhe emocionat, edhe kanë vallzu. Po vallë është bukur më. Visar, qen ke yll në vallzim. Bravo. Nuse, edhe ti mirë. A nuse. Kët sallë se ka rregullu, ka qenë bukur, që ka me rregulluar ndasma të tjera, që ku ke adresën këtu ja jep shoqë vetua al dekor për referizojt, ta bojnë thë restorantin yll. Nuse, apo thu tash shkojna përfundimisht me marketing dhe kthehemi pas pak? Po. Mik, fal, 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 fal. Marketing? Marketing? Dhe? Kthehem pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e fundit në dasmën e parë shqiptare që bëhet në një emision apo televizion që sonte kemi çiftin Visarin dhe Vlorën, çiftin me simpatik të vitit 2017. E thashë në fillim, pra ky është çifti 2017 turbo diesel 3.0. E na i falenderojmë ata që na ndihmojnë që jemi çdo javë së bashku pas kësaj martese. Sigurisht çiftit ju duhet një banesë, e kanë një adresë të mrekullueshme te Cima Construction. Në fushë Kosova, po tek Mati ju duhet një banesë, bazë ja oblim banesën të Mati, në kinin Prishtin, me pa me kini ka deti, se i ka ka Shqipëria të orientume. Ata që nëndimojnë pra janë Millennium Resort në Ferizaj, Frutex, Kjapia, Jon Zyrtare, Evrospis, Ferizaj, Bungu, Shëpëkën, Gjilan, Kolegji Maj Madhë, Vendim Tonë, Fama,
Germantore, Princesha Palace, Villa Miami, Renault Center Muçiçi, Sebe Bajrami, Lord Lamberti për duken time, Frizer Riza, falenderojmë dhe njerë Blerina Klokosi Rugovën për nusën që sonte ja ka siguru fustanin, si dhe ajo që piktoron me së mirë në Prishtinë Arabik Salon tek Mati. Falenderoj gjithë juve që na keni përkrahur që të jemi këtu. Tani e kemi momentin kur çifti i ri do ta ndaj tortën e martesës, një tortë apo ëmbëlsirë nga Fillini Pasticceria numër 1 në Prishtinë që sonte na ka siguru. Ata që servuan darkën sonte këtu International Hotel, falenderoj shumë, një darkë mrekullueshme. Falenderojmë edhe CD Event, i cili merret me vrazhdimet Dasma, pra vlerësimin mikun ton dhe menaxherin ton dhe të shumë këngëtarëve të tjerë, avni falënderit. Ai falënderit që qëndron historikisht në këtë emision kështu në kohë me palodhur. Falënderit Bendi që sonte jeni këtu, falënderit Boraku dhe Fama që sonte kanë këtu. Falënderit shpëtim se të kajt nona. Falënderit. Se u lodh dhe u teshe. Falënderit kameramanët që janë gjithmonë këtu përballë meje, ekipin atje realizues që kemi në regjin televizive Antin dhe pjesën e saj të ekipit, e unë bëna gati dal tek harta e Republikës së Kosovës. Kësoj harë të këti veni, pju sot edhe një qift, pas në mujve djali, sigurisht, në shqiptarë kemë rakë në djali. E bojmë gati, po jemi gati, e janë i lirisht, ju, shkojnë a me një kështu, të bukur tiftojmë këta dy që janë son të protagonist. Hajde! Thank you.
shumë ty të kam dashur, më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty i pasur. Më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty i pasur. Më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty i pasur. Dhe bukara, se sa pa ty i pasur. Okej, Mosulli, ju kisha ftu edhe juve gjithë dhe me vazhdu në atmosferë. Hajde për shiftin e risonte. Jësha? Opa! Shumë buaj e më suva se jëndi tuaj zavër.
më do që molli zemër, për si gjolli zemër, shumë më buaj masu për si e nditur. A që ditë kur zëmëra ime pa të shurin me më dukë se e të mbarovoj, rini e u shurë në se shesëm dhe se fundit të më bende për duhe zëmër, më dukë që palli zëmër vëse gjalli zëmër shumë muaj më su vëse jenë vituaj zëmër më dukë që palli zëmër vëse gjalli zëmër shumë muaj më su vëse jenë jemi krejtësisht në fund të kësaj dasme madhështore që e sonte e patëm me një qift simpatik që sonte u ben zyrtarisht dhe ligjërisht, moralisht, burë dhe grua dhe dashurisht, harrova me thonë, burë dhe grua. Nuse, a kime në thonë diçka për fund të dasmes, mikrofoni për juve, e kam lëshu për mduket. A kime ndu në e me bo dasme në këtë formë? Jo. Që është të do këta është përfundimisht? Shumë mirë, falim dirit shumë. Falim dirit juve, lutemi të i mali zëtë që ju të trashëgoni, të keni jetë të lumëtër bashkë me dhëndrin dhe bashkë me familjen e dhëndrin dhe familjen e juj. Dhëndrin, nusja bashkë nuk në tha përfund, kur gjo nuk në qaj në mesaj të qikat që më martu. Mesazhi jote dhe çka? Mesazhi jam. Çfarë ndjeve sonte? U ndjeva shumë mirë. Sigurt? Ky moment erdhi kur do komenduoj, po është më mirë më herët se më vonë. Sigurisht? Edhe martona e djal më shpejt. Se koha është, koha është edhe mirësh. Të dashur shikuesit ton që na përcjellni çdo javë, ky është çifti i parë shqiptar që dasmen e fillon dhe e mbaron në një emision apo në një televizion. Falemderi shumë që e pranuat kërkesën tonë, falemderi shumë të dashur dasmor, lutemi që këtë qift sinqerisht të ta shëgohet, unë ju uroj shumë fat të dyve, shumë sukses, e ngrefë shithojnë populli komën zhag edhe martofshin e tjertë mbas juve, kështu të ljumëtër dhe të dashurum. Nuk kam që ka me thonë përveç që të ndëruar shqiptarë, tani me jemi në sezonën në dasma o full, kini mu lodhë, kini mu shashtërisë. Momenti majron më mëdhime në zakonisht në dasma gratë, gjinia femërore, se lodhën këputën dhe kupidatin këputësat dikur ka gjysa dasmës, që aty përma këputën këtë trupin. Po ligë në krejtë. Qifti sonte jurën natën e mirë dhe shihemi javën ashme të dashur shikuesit tonë, na përcjellni çdo javë sepse do jemi me surprizë dhe përfasi. Sonte ishte kënaqësi për mua që prezantova një dasëm shqiptare, një dasëm tradicionale tonën shqiptare. Qiftit, urime, fat dhe suksese. Qihemi ja unashme, urime ju vëllu një herë. Falem dhe i shumë. Falem dhe i shumë.